Kjo është bima që sjell para me thast në shtëpi. Nëse jeni njerëz që i doni bimët dhe përpiqeni që gjithmonë të mbani një lule afër vetes, kjo bimë është ndër bimët e duhura. Përveç pastrimit të ajrit, mbrojtjes nga pluhurat dhe kimikatet e dëmshme, kjo bimë është një ndër nga bimët më të njohura në botë për përcjelljen e energjisë pozitive në shtëpinë tuaj. Pafund, njerëz nëpër botë janë të interesuar për bimën e njohur si krasula ovata, ose siç të gjithë njerëzit e quajnë bima e fatit. Teknika e lashtë kineze të Feng Shui-t, të cilat kanë ardhur ndër shekuj të transmetuara brez pas brezi, kanë patur edhe këtë bimë si fatësjellse dhe augur i mirë për më shumë para. Kjo bimë, me e gjelbërim në të gjitha stinët, besohet se sjell fat në anën financiare të çdo familje. Të gjithë ata që kanë udhëtuar nëpër botë e kanë parë këtë bimë nëpër balkone apo hotele të ndryshme. Pasi kjo bimë, sipas ekspertëve të Feng Shui-t, sjell fat në biznes dhe ndihmon në ruajtjen e ekuilibrave.